qytetar, me këto pyetjet me shkrim nga ana e deputetëve të VMR-s, përveç se tentohet ngulfatet instituti pyetje deputetësh, në fakt arrihet një qëllim tjetër apo del diçka tjetër në sipërfaqe. Ajo është nëpërmjet tyre pyetjeve, këta deputet dhe ministrat e tyre treguan në fakt se ku zhvillohen projektet, ku bëhen projektet, ku investohet buxheti i shtetit dhe dëgjuat, nuk kishte asnjë vendbanim shqiptar, asnjë projekt shqiptar, asnjë fshat shqiptar, asgjë shqiptare në këto 1 orë gjys numrime të projekteve pa fund. Do të nisim me këta të fundi që ishin sistemet, hidrosistemet. I numrova 5 hidrosisteme në Maqedoninë lindore me qindra miliona euro investim për ujqe, ujqësielës, hidrocentrale dhe punësime të reja për ata vendbanime. Asë një projekt vendbanimet në qytetet me shumicë shqiptare. O shumë keq të konstatosh këtë gjë, veçanti kur kjo qeveri po i mbush 8 vitet funksionimit, dhe sot, jo që s'ka asnjë ministër të BDI-s, s'ka asnjë deputet të BDI-s, cila do të parashtroni ndonjë pyetje ministrave të vetë dhe ndoshta do të dilte ndonjë projekt tek shqiptarët. Për fat keq, të tillë nuk ka. Ministrat dhe vetë kryeministri, për të treguar se sa shumë kam punuar, pa ndërprerë japin dhëna me cilat në fakt dokumentojnë diskriminimin që a bëjnë shqiptarët dhe faktojnë politikan diskriminuese dhe nacionaliste maqedonase që po udhëheq kjo qeveri. Janë shifra, janë numra, janë miliona, kretë kjo shëndruar në projekte dhe kretë këto për maqedonasi dhe asnjë projekt për shqiptarët. Vjetra mira vende pune të hapura për maqedonasit, në hapsirat me shumicë maqedonase, me investor të huaj të orientuar dhe të programuar që të investojnë në vendbanimet ku shumica apo ekskluzivisht banorët e tyre janë maqedonas. Nuk ka asnjë vend pune të hapur për shqiptarë. As edhe një vend pune, as edhe një investitore i huaj nuk u sol në vendbanimet shqiptare me qëllim që të hapet vende pune dhe sa do pak zbutet papunësia në këto vendbanime. Edhe se Ministri i Ekonomisë vazhdimësi nga viti 2002 deri në 2006, nga viti 2008 deri sot është kuadër i BDI-së. Në anën tjetër, jo që s'ka investime, por lejohet që monstrum si Jugohromi me vite të ndot dhe të helmoj qindra e mira shqiptar të Tetovës dhe rrethinës. Dhe për këtë, në nivel botëror e bëhet Tetovën të para për nga ndotja cilën e toleroni me vetdije nga investitori rus në Jugohromi. Dhe për pasoj, smundja numri i cmurve me kancer në Tetovë dhe rrethinë është rritë në mënyrë enorme dhe pasojat edhe më të mëdha priten në të ardhmen. Asnjë ndryshim edhe këtu nuk bëri fakti që ministri i ekologjisë apo i mjedisit është pikrisht nga BDI-ja. Ju, pa asnjë ndërprerje, në vazhdimësi, pa asnjë penges, vazhdoni politikën tuaj diskriminimit institucional gjithë përfshirës dhe shqiptarë. Në arsim njëjtë, ministri i BDI-së, diskriminimi eklatant. Përveç se shkollat janë në gjendje katastrofale, shkollat ku mësojnë shqiptarët,
kemi tekste shkollore me përmbajtje raciste kundër shqiptarëve. Dhe asgjë nuk ndërmerret në këtë drejtim. Gjithë janë të kënaqur, BDI dhe VMRO, dhe gjithë shka funksionon si pas tire në mënirë normale. Në infrastruktur, more cindra miliona euro e dolar hua, që duhet paguen nga, edhe nga shqiptarët, apo me cindra milion euro tjerë nga buxheti i shtetit, cilet, i cili gjithashtu mbushet edhe nga shqiptarët, për të investuar në autostrada dhe rrugë ekskluzivisht në vendbanimet maqionase. Me në mënirë precize të papar, eliminohen vendbanimet shqiptarë. Ti marim prej Miladinosi, Shtip, Shtip, Koçan, Shtip, Radovish, Kumanov, Kriva Palang, Izvor, Ohër. Kjo pjesë që dikush tenton të paraqes si shqiptare. As edhe një vendbanim nuk ka shqiptar, prej në Izvor, deri në Ohër. Do thonë, mënirë precize, kirurgikale, është prerë dhe është vëndu se ku do të kaloj kjo autostrad, ku s'ka as edhe një shqiptar. Si kur të fillon të pe Zajazi, do kishe edhe shqiptar, pe Kërçove, apo prej Gostivari, ashtu si duhet të tjetë investimi me qëllim që të lidhet ajo pjesë e maqionisë. Shëndetësia, gjithashtu në situatë katastrofale, flasë për vendbanimet shqiptare. Qendrat spitalore, klinike, në Tetovë dhe vendbanimet tjera me shumicë shqiptare janë shëndruar në qendra tranzit. Kur kalojmë rrugës për Shkupi, shohim se gjithë autoambulancat vinë prej atyre qyteteve për në Shkup, pasi që nuk kanë kushte elementare për funksionim, për shkak mungesës investimeve. Gjithashtu, dëgjuam se ndërtohet edhe klinikere në Shtip, dhe më thonë, gjithë shka investohet, barten investimet në pjesën maqionas. Për hidrosistemet fola pak në fillim, prejte Zletovica, Lisiqe, Lugina Jugore e Vardarit dhe shumë tjera. Do më thonë një projekt i koordinuar dhe i harmonizuar me interesat një nacionale maqionas. Pulsime, hapje vende punësh, ujësielës, kanalizime dhe ujitje të tokave buqësore dhe gjithë shka në pjesën jo shqiptare. Në pjesën shqiptare, papunësia është në shifra rekorde, arrin bi 95% dhe askush nuk ndërmer asgjë në këtë drejtim. Dhe si për fund, në që se mendoni se e keni eliminuar BDI-n nga vendimmarrja për projekte strategjike, investime, hapje vendeve punës, investime në infrastrukturë, shëndetësi, në arsim, në kulturë, cilat mungojnë dhe janë në gjendje katastrofale, mos mendoni se keni eliminuar shqiptarët. Shqiptarët, bas politikës tuaj fashizoide, nacionaliste, i keni sjell në një situatë ku nuk ka asgjë e cila do t'jepte frim për një perspektiv në të ardhmen se mund ndryshoj diçka. Dhe në fund, sigurisht se unë nuk kam asnjë pjeqje. Pjeqjet, apo më saktë përgjigjet për njerësi e thjesht, pasi që përgjigjet për të pjeqje që unë, të tema që unë sot i ngrita, ju në përmjet politikës suaj anti-shqiptare për çdo ditë u ajet në shqiptarë. Dhe shqiptarët me vite të tëra e vërejnë, e shohin se cila është politika juaj, dhe cilja është pozicioni i BDI-s në këtë qeveri dhe sa diskriminohen dhe cilja është nivelli diskriminimi që u bëhet për çdo ditë nga kjo politik nacionaliste maqionase.